Një zë kritik brënda së djatës ka dal haptazi kundur kryetarit Lulzim Basha, duke pranuar humbjen e thellë të kësaj partije në zgjedhjet për kryetar bashkie. Ish krye parlamentarja Josefina Topalli ka reaguar sot për mes faqes së saj në Facebook, duke ju kundur përgjigjur kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili tha se nga zgjedhjet e 21 qershorit, Partia Demokratike ka dalë fituar. Topalli ka shprehur trishtimin e saj për humbjen që ka marrë Partia Demokratike në shkallë kombëtare, ndërsa thekson se partin tashmë e pret një rrugë gjatë drejt rikuperimit. Ish-krye parlamentarja po ashtu shkruan se nuk është e vërtet që Partia Demokratike ka fituar vota, por si pasaj është pare dukshme se tashmë e gjithë harta Republikës është ngjyrosur madhi. Unë jam e trishtuar për rezultatin në shkallë Republike. Më mirë se kushdo tjetër e di se sa e vështirë është të jesh në garë, kur vota blihet. Zgjedhjet e 21 qershorit të vitit 2015 nuk plotësuan standardet, por dhe kjo nuk është senazuri gafil. Ne nuk kemi fituar dhe as kemi bërë hap të madh përpara. Ne kemi humbur në shumicën absolute të bashkive. Harta është pothuaj krejt mavi dhe si PD kemi 20%, ndërkohë si koalicion jemi me minus 482.000 vota. PD ka një betejë të vështirë përpara, por Partia Demokratike duhet të shikojë më shumë nga vetja. Në statusin e saj në Facebook, Topalli bënde një krahasim lidhur me situatën zgjedhore të 1991-shit, kur Partia Demokratike në atë kohë, ashtu si kundër dhe tani, kishte marrë vetëm Shkodrën.